Bismillah, alhamdulillah, Es-Selamu Alejkum Ju. Të nderuar përcjellës të emisionit SFIDA, ne po vazhdojmë edhe me një sfidë të radhës. Kur e kemi një të mirë, zakonisht ne duam edhe t'i bindim tjerë se ajo që ne po bëjmë edhe po promovojmë edhe po praktikojmë jetën tonë është shumë e mirë. E të njëjtën gjë nuk e di apo e bëjmë edhe për çështjen e përhapjes fesë, pasi që ne si besimtar duhet jemi të bindur që kjo fe është udhëzim hyjnor dhe është udhëzimi më i mirë për njerëzimin. Mirë, sa po bëjmë ne që kjo fe dhe ky mesazh të arrijë tek të tjerët? Çfarë po na pengon dhe çfarë po na ndal dhe çfarë sfida ne kemi në përhapjen e fesë tek të tjerët? A është dija, është mungesa e guximit apo turp nga ajo se çka ne promovojmë? Për diskutu për këtë temë të ngjashme me to, do të folim me Hoxhën Bekir Alimit, që t'i urojmë mirësardhje. Hoxhë, mirë se vjen. Mirë se gjetëm, me fillojmë edhe këtë bisedë duke lavdëruar dhe madhëruar të madhin Allahit që i meriton çdo lavdë dhe lavdërim tonin. Dhe duke dërguar lavdë dhe bekimet e Allahut mbi njeriu më të mirë në tokës Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij dhe shokët e tij dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në gjykimit. Çështja e përhapjes së Islamit dhe thirrjes së njerëzve në Islam fatkeqësisht është këtë shkuptuar për shumë njerëzve. Duke filluar që nga hoxhallarët, që janë njerëzit më të thirrur për ta kryer këtë detyrë dhe mision, deri tek muslimani më i thjeshtë. Dhe në këtë keq kuptim ka shumë komponente. Dhe është një sfidë e vërtetë realisht sot. Duke pas parasysh edhe një lloj presioni global që bëhet Islamit dhe muslimanëve, kjo e shton hezitimin e shumë njerëzve që të identifikohen me atë që mund quhet thirrje islame. Mirë po, realisht do thotë thirrja islame niset nga një premisë shumë e rëndësishme, bazike, ajo është altruizmi i njeriu. Do të njeriu nuk futet në rrafshin e thirrësve në Islam përveç se nga altruizmi që ka edhe dashuria që ka për njerëzit. Momentin që njeriu e kupton besimin në Zot dhe e shijon këtë besim si kënaqësi dhe lumturi, ai me automatizëm e kupton detyrën e dytë të tij, që këtë kënaqësi që ai e përjeton duhet ta ndajë detyrimisht me të tjerë. Dhe çka është interesante në këtë rast se kjo ndarje e kësaj kënaqësisë dhe lumturisë nuk e pakson kënaqësinë, vetëm se e shton në zemrën e tij. Për dallim për shembull pasurisë ose komoditetit material. Për shembull, nëse ki një dhomë dhe ndon me dy veta, normalisht nuk e makomoc ka qenë vet. Nëse i ki për shembull 1000 euro dhe i don me dy, bëhen 2 ka 500 për shembull ose 800 me 200. Nuk është më njëta shumë. Por tek përhapja e Islamit lumturia shtohet. Me aq sa shtohet numri i njerëzve që bëhen musliman, aq më tepër shtohet lumturia dhe kënaqësia në zemrën tonë. Dhe për këtë shkak, jo rastisht pasi që i zbret ajetet e para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam shpellën Hira, dhe lexon emrin e Zotit tanë që të ka kriju, dhe u shqetësu, të rishtu, erdhi në shtëpi, e mbuloi goja e vet dridhej domethënë nga temperatura dhe ethet që kishte. Zbriti ajetet e dyta i zbritën atij më një herë pastaj, ja ju el mudaththir kum fa anzi wa rabbaka fakabbir, o ti mbuluar ngritu dhe do të publikoj Islamin. S'ka këtu me pushu. E kuptove se Zoti të ka zgjedhur ti me qenë misionar i fjalës fundit të tij, ti s'ke hapësirë për me pushu. Më një duhet ngritesh dhe të fillosh këto mirësi dhe këto mësime dhe këto udhëzime që Zoti i ka përzgjedhur t'ja jep njerëzimit si mesazhin e fundit të tij, duhet t'i përhapesh me njerëz. Edhe që nga kjo ditë, deri në ditën që ka vdekur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk është ndalë nga ky mision, nga kjo detyrë. Dhe andaj, nëse analizojmë na një përshkrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të na bëhet e qartë neve të gjithë hoxhallarëve dhe xhamatiut më thjesht sa shpërfillës, sa hezitues, sa ngurues, sa do të njerëz neglizhent jemi kafshi kësaj detyrë dhe këtij misionit. Dhe se sa kemi humbur na realisht, sa kemi humbur na. Sepse realisht në mos promovimin e Islamit shfaq shumë elemente. E para shfaq mungesën e besimit e plot në këtë fe. E dyta shfaq domethënë kompleksin e inferioritetit. Sikurse ti domoni i vogël andaj s'ke nevojë domethënë të promovosh atë që ti e beson. E treta domethënë manifeston dhe shfaq oportunizmin tan. Shfaq domethënë materializmin tan, shfaq faktikisht vese që nuk i takojnë një besimtar. Andaj edhe Islamin këtë rast e ka një lloj farse. Por atë shakun në këtë vështirësi që jetojnë muslimanët sot në botë,
nga ky presion dhe trysni e madhe që bëhet nga forcat e mëdha globale në aspektin mediatik, në aspektin domethënë praktik jetësor, del një mësim shumë i madh se realisht po ndahen vend të dhit. Kuptimin që kush është besimtar për një me për hir të Zotit dhe është i gatshëm ballafaqur me të gjitha provat, trysnit, presionet që i bën atij, dhe tjetri i cili domethënë besimin e ka pasi që është bërë trend me qenë besimtar, sepse ishte me një kohë ateizmi trend, pastaj me ndryshimin e sistemeve politike, ateizmi më nuk ishte trend, ishte besimi sepse kapitalizmi domethënë ndërtohet mbi bazë të shteteve ku besimi edhe kisha ose feja ka peshë edhe ndikim të madh domethënë në ndërtimin e atyre shoqërive dhe shteteve, dhe tash domethënë jemi liberal ndaj feve dhe normalisht kësi situatë ata shfaqin elemente fetare në jetën e tyre, në komunikimin e tyre, mirë, por në momentin që ndodh një dridhje tektonike, një presion domethënë pak më i madh, një ngushticë në profesionin e tij ose në biznesin e tij, ai më njëherë tërhiqet edhe braktisë domethënë grupin e besimtarëve të vendosur dhe devotshëm në të parashmit ose Zoti na rrit kanë njëherë edhe në kundërshtar e besimtarëve, dhe pse vetëm janë besimtarë, mirë, po jo sa ti ose jo në atë formë që do të jetë, thjesht e zgjidh një lloj agnosticizmi, domethënë që është një trend gjithashtu modern, që të jetë njeriu besimtar, por besimtar sipas dëshirave të veta, jo besimtar sipas udhëzimeve të Zotit. Dhe në kësi situata del çesh edhe ky grumbull i njerëzve që nuk e kanë guximin me thirrjen e Islam, nuk e kanë guximin me promovu vlerat e Islamit, nuk kanë guximin me tregu epërsinë në mësimeve profetike që para 14 shekujve i ka potencuar dhe pastaj vazhdimisht në shekujt e fundit janë dëshmuar dhe janë argumentuar si gjëra të dobishme edhe të mira. Për dallim prej jo besimtarëve, të cilët kur u flet te porosi kuranore ose profetike, ata i ngelen të magjetur, të mahnitur, si ka mundësi Kurani para 14 shekujt të folë për këtë çështje, ose profeti Muhammed kishte porosit diçka të tillë. Gëzohen, kënaqen, shokohen normalisht, mirë, po dalin me përfitime të mëdha. E tash një jo musliman do të përfiton nga oferta e Islamit. Ti si musliman në rreth ambient fetar, ambient familjar fetar, ambient domethënë që Islamin e kanë traditë shekullore, ti s'ke guximin me atë tregu një vlerë të Islamit ose një mësim të Islamit, të që ki kompleksin fetar ose që është më e keqe se kjo, ki mungesë besimit mjaftueshëm në Islamin si zgjidhje për problemet e njerëzimit dhe si një alternativë për t'i ofruar kënaqësi shpirtërore dhe për t'i ofruar një balans mes nevojave të shpirtit dhe nevojave të trupit. Mund të arsjetohemi që unë nuk kam shumë dije të mjaftueshme që njerëzit më javë argumentu tamam dhe më javë shfaqur. Shikoni, është interesant, Haxhi Lam të mirës, fund, Haxhi Lam të mirës. Dhe pas këtij haxhi domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 124.000 sahabë kanë qenë të pranishëm. Do shumica e jo gjithë muslimanë, por shumica e muslimanëve kanë qenë këtë Haxhi Lam të mirës. Çfarë thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Belli wa anni wala aya. Përcjellni prej meje, mos mundshim më shumë, s'paku një ajet. Kështu është Islami. Çka dim për Islamin, tregoja tjetrit. Nuk duhet të më qenë shejkhul Islam, hoxha më i madh në botë, akademiku më i madh fetar për të folur mbi Islamin. Jo, ka dallim mes asaj për cilin duke folur na thirrja në Islam dhe përhapja e Islamit dhe asaj që i themi na dhënia e fetvas dhe domthonë nxjerrja e dispozitave. Fetvaja dhe dispozitat fetare kanë të bëjnë me do të pjesën profesionale dhe eksperte të akademikëve që merren me këtë studim. Ama të flasësh për vlerat e Islamit, për porositë e Islamit, për shtyrat kryesore të Islamit, kjo është e hapur për gjithë. Andaj gjithë na në momentin kur bëhemi musliman kemi aq dije saqë t'i thrasim tjerët në Islam. Pa u filluar në tema domosdoshmë delikate që normalisht ekzistojnë në çdo fe, në çdo ideologji, ekzistojnë edhe në Islam. Ama ti ftosh njerëzit për shembull besim në Zotin një, ti ftosh njerëzit të mbështeten madhnisë së tij, jo forcave të veta. Ti ftosh njerëzit domosdoshmë ta duan Zotin. Ti ftosh njerëzit në bamirësi, ti ftosh njerëzit në për ulje para Zotit, në falje. Të gjëra elementare që secili mund të bëjë. Andaj kjo porosi profetike që u thanë në këtë tubim madhështor është përgjigje për këtë dilemë. Përçoni, përcjellni për meje, në mos mundshim më shumë s'paku një ajet. Edhe kështu ka ndodhur, domosdoshmë muslimanët e mëhershëm s'kan ditë shumë mbi Islamin. Po i kanë ditë gjëra kryesore. Edhe ato gjëra kryesore kanë shkuar dhe u kanë ofruar tjerëve. Muadh ibn Xhebeli dhe Musa shari kanë qenë njëri hafiz i Kuranit, tjetri domosdoshmë njohës i mirë i halal, nuk kanë qenë eksperta fetar. Mi për kur i dërgën në Yemen,
çka i tha, nuk i tha ju të merreni me çështje delikate, me çështje të tilla. Tha, informoni ata se duhet adhuru Allahun një. Shahadetin. Tha, nëse përmendin këtë, të tregoni se duhet falin 5 kohë namazit. Nëse përmendin këtë, tregoni atyre se kanë fars të japin zakatin. Do të fshillat e Islamit. Edhe ti domon në rrethin tan për shembull se familjet tona edhe njerëzit kanë probleme me besimin, do të shfolish për besimin. Rëndësia e besimit, nevoja për besim, fitimi nga besimi. Nëse në rreth që besimin e kanë të fortë, po kanë probleme në namaz, flet për namazin. Se kanë probleme me agjerimin, flet për agjerimin, se kanë probleme me zakatin, flet për zakatin. Kjo janë tema, çdo musliman ashtu si duhet të ditë për veti, duhet me të të tjerë vande, këtu në këtë rast dituria nuk është pengesë. Për të komunikuar, domethënë normalisht se flasin për gjëra generale të përgjithshme, nuk flasin për detale, edhe pse për të qenë thirrës profesional duhet me pas diturie, domethënë atë rregull që ka përmendur Ibn Taymija rahimahullah që është shumë i rëndësishëm se thirrja në të mirë duhet me qenë në mënyrë të mirë dhe me shpije në të mirë në cilën thot apo në të mirë më të madhe se ajo. Kjo është një rregull general që çdo njeri i urtë dhe i mençur vetë e kupton edhe pa të rregullit. Thirrja në të mirë duhet me qenë në mënyrë të mirë me arrit qëllimin e kësaj të mirë ose një të mirë më të madhe se ajo se barabartë me të. Edhe largimi nga e keqja nuk duhet me qenë në mënyrë të keqe dhe nuk duhet të shpihen të ajo e keqe apo një keqe barabartë me të ose më e madhe se ajo. Kur ti ke të rregull që kjo është rregull general që të ndihmon për shembull se në momentin që ti flet dikujt për namazin për shembull, jo që ti je në mufarat, po është bëj shkak që ai më shadë Zotin, në bukurat të ti ke gabim. Se tu mendon mi vol për namazin, u bën një keqe më e madhe se kjo, se mos fal namazin. U bë domethën kufri, mosbesimi. Edhe këtë është me pas parasysh domosdoshmë si rregull general, pastaj fol me gjithë, sepse ka raste ku njerëz analfabet, atë që kanë mësuar e kanë promovuar mirë, po sinqerisht ka qenë shkak ajo që të bën njerëzit fetarë të udhëzohen. Për shembull, tregohet në një rast në Egjipt që ka qenë njëri prej xhamati thjesht punëtor krahu, ka dëgjuar një gjë për një hoxhës, hadithin që transmeton Imam Buhariu se në dhe është hadithi i fundit me të cilin Imam Buhariu përfundon grumbullimin e 7000 kusur haditheve në Sahihun e tij. Thotë dy fjalë janë të lehta në gjuhë, janë të rënda peshore, dashur te Allahu, subhanallahu bihamdi, subhanallahi alazim. Edhe kësaj ka marrë këtë hadith, kaq ka mësuar nga hoxha i tij, edhe ka shkonte e tregonte. Edhe duke thënë me autobus nga qyteti i tij për në kryeqytet Kairos në Egjipt, bën aksident edhe lëndohet keq edhe bin në dhomë intensive, në do të trajtim intensiv. Ja livanosur, me humbje dhe dijes. Dhe pas disa ditëve domthonë të intervenimit të spitalit, kthjellët dhe në momentin që kthjellët gjendet aty afër mjeku. Edhe ky si është mjeku aty afër, fjalët e pasë do mjek, i dashur jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dy fjalë janë të lehta në gjuhë, janë të rënda në peshore, dashur te Zoti i gjithëmshirshëm, subhanallahu bihamdi, subhanallahu alazim. Edhe vdes. Pas si gjërat vdes. Ky mjeku që i ndodhi kjo ndodhi nuk ishte qenë besimtar, në kuptimin shumë fetar. Ishte qenë domosdoshmë liberal, ishte qenë domosdoshmë fetalizmi i tij domosdoshmë në shtyllat të akullit qëndronte. Dhe në momentin kur i ndodhi kjo ndodhi dhe ai fjalën e fundit që kishte ishte kjo porosi e shokoi atë. E goditi edhe e bëri që të fillon të mendon mbi veten, mbi qëllimin e jetës, edhe në fund filloi domosdoshmë të bëhet shumë më fetar se që ishte në kalumen. Unë ky njeri thjesht nuk ka ditë shumë di, atë hadith e ka mësuar, edhe atë hadith e ka promovuar dhe për atë hadith u bë shkak që ai leçet këtë fundin e jetës tij me fjalë të mira, fjalë profetike, plus bëhet shkak që një mjek me renomë të bëhet besimtar i devotshëm. Kështu që kësi shemë kemi shumë na. Sa herët të tregoj një rast tjetër shumë interesant kam dëgjuar për një shoku tim në Belgjik. Belg, jo musliman, ku takoi me marokan, gjentri lagja aty, i thoshin ti kemi shkuar në xhenem. I thotë ki marokë belgu, pa ti sa i lish, sa i keq je. Do të thua për mua do të futem në ferr në xhenem e ti në xhenet don. Jo, po kjo fjalë e këtij marokanit, i cili ishte si provokim, ndoshta më tepër sa që për shkuar vallëdesë këtë që marokani ishte ku me çfarë muslimani i mirë. Jo, po këto fjalë të tija domodin thjesht për ta se ka kuptuar se besimi në Zot dhe lështrim madhërisë i tij çon xhenet dhe mohimi i Zotit ose besimi në idhujtari është pengesë me një xhenet, e ka përdorur domon këtë një lloj me thon provokimi të lehtë,
Edhe ky provokim i këtij mallakoni, bëhet bëu ishte ajo dhezja asaj xixës domon që ai filloi të mendoje gjërat. Dhe pasi ka i bëhet musliman dhe bëhet musliman shumë më mirë se ai mallakoni i cili gjatë ditës mëngjesit provon me këtë formë. Se njëri duke dihet momentet të caktuara do në gjysmë fjalë e ndihmon të tjerët, në gjysmë fjalë ndihmon bëhet i keq, për shembull në negative kemi kështu raste. Sa herë ka ndodhur që dy njerëz janë duke biseduar normalisht ky i treti pak i ngacmon e provokon temën nga një debat ndoshta i ashpër mi po miqësor shndrohet në një do të grindje armiqësore. So që ndoshta ato shokë më me viti nuk flasin mes veti. Pse se ky me gjithë fjalë e ndihmoi ta shndrohet bisedë miqësore, edhe pse ishte debat i ashpër, po miqësor në një grindje armiqësore pas së cilës domosdoshmë me vite s'kan folur mes veti. Gjithë fjalë tha. Andaj rastisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kush e ndihmon vrasjen e një njeriu me gjysmë fjalë. Me gjysmë fjalë do të merr mëkatin domon atij që ka vrarë. Edhe mirë është e kundërt, kush ndihmon udhëzimin e njeriu me gjysmë fjalë me shpërblimin e tij. Kështu që na do të mësohemi e para të kuptojmë mirë rregullat fetare, të analizojmë mirë, të zbulojmë urtësitë, të lexojmë mbi to dhe pastaj folërisht mbi fen sepse feja nuk ka mundësi domethënë me sjell pasojë negative tek individi. Automatikisht edhe të shoqëria. Ajo që ndodh nga individ caktuar ndodh nga ose nga kaluara e tyre keqe ose nga mos kuptimi i shëndosh i fesë. Momentin që lejon njeriu të futet feja tërësisht në të dhe transformon atë, të bën reforma në formën e menduarit të tij dhe formën e veprimit të tij, s'ka mundësi që prej tij me pas gabime dhe pasojë. Edhe kjo është alhamdulillah realitet se shumica e djemve dhe vajzave të ri dhe treja që janë udhëzuar në Islam, familja vet fillimisht, pastaj shoqëria veç ja është shtu, domethënë dobia për tyre. Ja kanë po hajrin edhe më shumë se janë përpara. Normalisht ka disa individ që janë shumë pak që pas udhëzimit ndoshta janë bërë të dëmshëm, sikur të kanë qenë edhe para udhëzimit, ose domethënë u shtu sasia e dëmit sepse këtë rast është përzia dhe Islami domethënë dëmin që vjen ata në emër të Islamit, në forcë të venduar. Mirë, po shumica e familjeve që kanë përfituar për këtë, edhe pse jemi duhet të jemi të sinqertë edhe real se një pjesë e djemve dhe vajzave të udhëzuar në kohët e fundit përjetojnë terror të vërtetë brenda familjes. Edhe megjithatë, ata munduan të krijojnë një lloj baraspeshe dhe mirë kuptimi, një lloj paqe sociale me prindërit e vet, pastaj edhe me rrethin që deri tani në stadiumin që lekum din ku validin ti shiko fen tonë, unë shikoj fen time ose ti shifi dëshirat tuaja, parimet tuaja dhe në mund të zbatoj dëshirat dhe parimet e mia. Mirë, po në shumë familje do ka agresion të mjaft të dhunshëm, ka djemve dhe vajzave që mundohen në një farë forme të jenë më fetar sa ka qenë kaluar. Ajo që përmend me këto dy tregimet ishte që thirrja dhe përhapja e Islamit ne e bëjmë nga piknisja e dashamirësisë, jo që ne dojmë ta shtojmë grupin tonë. Jo. Puna e numrit është irelevante sepse te na muslimanët numri nuk është argument i forcës. Për shembull, partitë politike jo. Partitë politike sa më shumë antar kije, je parti më e madhe. Sa më shumë vota kije, je parti më e fortë. Te musliman nuk është kështu. Te musliman domethënë e vërtetë nuk matet me numrin, matet me parimin. Andaj kemi na, si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ditë e kiametit vjen profet me asnjëri. Kjo domethënë që ai s'ka qenë i aftë, as i mençur, as eloquent, as stratek. Kjo domethënë ai kritika pas se kur ka zgjedhur Zoti me çë profet, i ka zgjedhur për shkak të këtyre komponenteve. Mirë, po për shkak arrogancës popullit vet, për shkak domethënë interesave që ka pas parie popullit, për shkak arsyeve ndryshme, askush s'ka pranuar ftesën e tij. Edhe ai shkon te Zoti vet. Andaj, siç thot Allahu Kur'an surën Yusuf, shumica e njerëzve nuk janë besimtar. Kështu që nuk është ky problemi jonë. Na flasim neve na dhimbë se çdo individ me të cilin na kemi komunikim, e kemi koleg pune, e kemi komshi, e kemi bashkëqytetar, e kemi bashkëkombëtar, neve dëshirojmë, sikurse mendojmë se Islami neve na ka ofruar lumturi dhe jemi të kënaqur, edhe besojmë bindshëm se pas vdekjes tonë do të fitojmë xhenetin për shkak të punëve që i bëjmë, kemi dëshirë që këtë lumturi dhe atë xhenet ta pritojmë edhe kolegu ynë, edhe komshiu ynë, edhe bashkëqytetari jonë, edhe bashkështetasi jonë, se nuk është puna e numrit. Numri domethënë është irrelevant në këtë situatë. Do të a jemi në 10, a jemi 50, a jemi 5000, a jemi 50000, 50000, është irrelevant. Nuk ka lidhje, nëse Allahu xhelal nuk i jep triumf njerëzve me numër. I jep triumf domethënë me karakter, faktikisht me
principialitet. Andaj Kurani ka përmendur shumë herët tregimin e muslimanëve të mëshëm para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kem min fi'at ku kanë luftuar Taluti dhe Xhaluti për shembull, kem min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiran bi'idhnillah. Sa grupe të vogla i kanë fituar grupe të mëdha me lehtë. Dhe kjo ka ndodhur çdo herë në historinë e njerëzimit. Çdo herë që popull të dopt, të shtypur, kanë luftuar për liri dhe për drejtësi dhe për barazi, ata kanë triumfuar edhe nëse s'kan pas armatimin e armatave botnore. Këtë. Për shembull, luftën e dy botnore, partizanët ku kanë luftuar s'kan pas armatimin e gjermanëve, fashist. Me po kanë fituar, kupton. Kështu që çdo herë një popull që ka parime dhe sakrifikon për ato parime, ka fituar. Luta e fundit shqiptarëve, do të s'kan pas armatimin e ushtrisë serbe, as ushtrive tjera me që kanë luftuar, mirë po për shkak se kanë bërë një luftë për parime, për ideal, edhe të drejtë, me pak armatim, me pak njerëz kanë fituar. Kështu që numri është irrelevant, atë. Kësi llogaritje. Pra që të thotë muslimani, kur thotë në Islam nuk i intereson të shtohet numri i besimtarëve musliman, andaj muslimanët nuk kanë evidencë për jo muslimanë që konvertohen në Islam. Për dallim prej të tjerëve për shembull mbajnë evidencë të konvertimeve. Dhe nëpërmes këtyre statistikave ata mendojnë të manifestojnë fuqinë domosdoshmë që kanë vendet caktuara. Dhe kjo është një lloj për lojrave demografike që e bëjnë disa religione dhe disa sekte. Për shembull, këtë rast shiitët e Rafidhit lënë si lloj domosdoshmë të ndryshimit të hartës demografike për të manifestuar dominancë dhe fuqi dhe pushtet në toka të caktuara. E kanë bërë këtë në Iran, pastaj e kanë bërë në Irak, tash janë duke bërë në Siri. E kanë bërë në Liban më herë, domosdoshmë, normalisht tentojnë ta bëjnë tash në Yemen, në Bahrein e kështu me radhë, madje edhe në Saudi. Mirë po kjo është luftë dinake dhe djallëzore e një sekti. Kurse ehli suneti islami nuk bën kësi lloj dinakrie, se promovon islamin edhe e mbështet veten Allahu dhe xhelasi ka feja është e tij, fundit domethënë ai ka më hap dyre, domethënë ajo po ndodh me gjithë këtë presion dhe tyrësni, deporton islamin në zemrat e njerëzve për shkak të mirësive të parimeve që ka islami brenda vetë parimeve të veta. A ka mundësi gjënohet me konë si pengesë, pasi që unë si besimtar nuk e shoh veten që jam modeli atij që duhet më ofru. Mëkati dhe thirrja islame kanë dy kante të analizës. E para, mëkati si pengesë do të subjektive në përcimin e fesë islame, këto ekziston. Sepse mëkati të humb suksesin, të humb urtësinë. Edhe normalisht për shembull ti dal nga dal nuk të kujtohet mënyra më e mirë, më adekuate për të komunikuar me një shok ose me një kolegë kështu me radhë, domethënë të ofrosh islamin. Kjo është pengesë subjektive. Mirpo a kemi të drejtë mëkatin personal ta shënojmë në pengesë objektive për të nisur me jo? Se njerëzit gjithatë kanë mangësi. A do thotë kjo se si që ka mangësi nuk mund të më ofrojë një alternativë tjetër pse vetë është i mangët, nuk do të më thonë. Dietar musliman, sidomos bashkëkor kur flasin për këtë temë, domthonë, a duhet na çdosen cilin i thrasim njerëzit ta bëjnë vetë? Kisha pa të ditë vetëm një pyetje për një djalë i tha, "O, për shembull, kështu, a kanë drejtën me mi thënë njerëzit në Islam edhe pse vetë nuk i bëjnë gjitha punën?" Për shembull, ta shembull mik sabahu. Tha, "Kanë drejtë me thënë njerëzit në namaz." Ki drejtë me thënë njerëzit në namaz. Që pse ti këtë sabahu nuk e fal kohën vetë fal, masi të lind dielli, kjo është mëkat dhe gabim. Ama ky gabim nuk duhet me qenë pengesë ti me thënë njerëzit në namaz. Pasi që ti beson se namazi është shpëtim dhe namazi është adhurim i rëndësishëm për shpirtin tënd dhe normalisht për jetën tënde. E kështu kemi shembuj të ndryshëm, se dikush e ka keq kuptuar ajetin kuranor ku Allahu i madhëshëm surën Saf thot, "Ya alladhina amanu lima taquluna ma la tafalun." Ju besimtar pse e thonë atë që nuk e kanë. Qëllimi është ku generalisht këtë jetë është kundërshtim atë që ti e thu. Ama jo që ti për shembull atë këtë rastin e namazit se çfarë do rasti tjetër. E thret dikën më një vepër të mirë, mi po vetë s'ke mundësi ta bësh. Jo që s'ke mundësi objektive, po thjesht fuqi mundësi ki, po se ke bon. Për shembull ta zom i thet njerëzit me shku në haxh, a vetë s'ke shku në haxh. Tash s'ke shku në haxh ka mundësi apo arsye objektive se s'ka parë, rruga është mshej, s'ka pasaport, për shembull. Është i sëmurë, nuk e din hallin njerëzit. Ose nuk ka arsye objektive. Thjesht domon nuk ka ka prolonguar, ka vonu, me këtë tash kjo domon që ti mos më fol njerëzve të tjerë për me shku në haxh, sepse funi fundit shkuja aty në haxh ti jep ty sevape. Tash edhe gabimin që nuk e bën një vepër. Edhe gabimi që nuk urdhon të ndalon nga keqja, bën dy gabime. Ngelesh me gabimin e parë vetëm, edhe u mëson njerëzve punë të mira, derisa të bindesh edhe ti pastaj se
është e turpshme të vazhdosh këtë rrugë, të thosh njerëzve tjerë, e janë në namazë, vetëm as falësh, bëni haxhin, vetë se von, atë kjo thirrje edhe ty ka me nxjerr në pozitë keqe, të turpnohesh me veten tonë, edhe të fillosh të korrigjohesh edhe më mirë. Andaj normalisht është edhe një porosi që e thënë ulemat, Zoti na ruaj të bëmi na ura jote për në xhenet e na të bëjmë në xhenem. Kuptimi që unë të këshilloj ti për në xhenet, a vetë për më ka të qenë. Dhe kjo është e vërtetë, mirë po nuk do të kam pengesë. Po përkundazi duhet ta shndrojmë këtë në shkak shtesë që edhe na të udhëzohemi më shumë dhe bëhemi më të mirë në aspektin fetar. A njerë jemi me një pozitë kur jemi të diskutu me njerëz, ku unë si musliman ndihem i turpnum, ndihem si në faj, ndërsa ai që si ka moralet e mia që i kam mësu prej Islamit, në përfumë si themi i gjahilit, është më krenar me atë ignorancën e tij, me atë kotësitë e tij, edhe flet pa pikë turpin në mesin e njerëzve, ndërsa mu më vjen turp me thonë që kjo moral është kështu, kjo mirësjellje është kështu prej Islamit. Kjo gjendje është shumë e gabuar nga ky musliman, e para se Allahu i Madhëshëm kërkon për muslimanët që janë krenar me besimin e tyre, thotë Allahu i Madhëshëm wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'la in kuntum mu'minin, mos u mëzitin dhe mos u lightoni, jeni më krenar nëse jeni besimtar. Dhe me automatizëm innal izzata lillahi jamian, se krenaria tek Allahut, i takon besimtarit, i takon pejgamberit e tij. Dhe besimtari me automatizëm duhet me qenë krenar për shkak se tërësia e vlerave që ofron Islami e bën krenar çdo njeri. Akademiku më të madh botë më slasim njëri më thjesht. Nga kjo arsye domosdoshmë takimi jet me çdo kënd për njerëzve që nuk e ka si parim vetin tërësinë e vlerave islame që ofron Islami, atë të duhesh me qenë krenar me atë. E dyta, duhesh ta njohësh Islamin mirë me rregullat dhe dispozitat e veta, me argumentet dhe faktet e veta. Dhe e treta domosdoshmë është që ta kesh guximin e artikulimit të asaj, që mos ndihesh inferior në shoqëri. Edhe kjo është e vërtetë shpesh e ndodh, ti ki një thesar shumë të madh, që është Islami, në momentin kur dikush shet broçku para teje, ti duhesh me heshtje me ndëgjuar çka flet mohabet të kota. Jo bre vëlla, duhesh me pas guximin e mjaftueshëm normalisht në kapacitetin intelektual, më thonë ka dalë se kjo që thotë është gjë e kotë, nuk ka kënjë farë vlerë, nuk pin ujë. Ja, kjo është tërësia e vlerave që ofron Islami, edhe urdhënon demantojë njërin për këtyre vlerave dhe të analizojmë shoqërinë tonë nëse i ka këto vlera dhe shoqërinë në cilat nuk i ka këto vlera. Dhe po shifet, shoqëritë ku ka vlerën e bamirësisë për shembull dhe solidaritetit dhe shoqëritë materialiste ku s'ka kësi lloj vlere. Jo me tuj pas me nanën dhe babën, edhe që është na rregull fetar se bamirësia ndaj prindërve është adhurimi i dytë pas adhurimit të Allahut Subhanehu Teala. Për shembull, edhe çfarë ndjenje shoqërore, ndjenje shpirtërore ofron bamirësia ndaj prindërve dhe çfarë kompaktësie shoqërore krijon domethënë një familje e cila nana dhe baba respektohet dhe fëmijët domethënë e ushqejnë vetveten e tyre me dashuri ndaj prindërve dhe nanës dhe babas. Edhe ata domethënë krijesa humane dhe me dashuri të mbushur me dashuri, për shkak se vazhdimisht mëngjes, drekë dhe mbrëmje duhet ta shfaqin dashurinë, kujdesin dhe respektin për nanën dhe babën e tyre. Edhe kjo është një lloj edukimi domosdoshmë shpirtëror dhe intelektual që fiton njeriu në shpirt pa marrë asnjë mësim me shkronja dhe me lexim. Po thjesht nga komunikimi nga rendi i komunikimit që ndërtohet familjet tona. Dhe për ashtu është shumë e mandët dhe shumë e keqe ndodh. Me një tavolinë më flet dikush mohabete të kota, gjëra pa lidhje, përvoja personale që në to ka shumë gënjeshtra, imagjinata, iluzione, ti rre me to dhe nuk je i gatshëm të flasësh për shembull për vlerën e pastërtisë që ofron Islami. Për shembull, se na vetëm këtë temë ta vlasim, që nga fëmijëria të mëson të bëhesh sunet. Që kanë të bënë domethënë me shëndetin tanë, por ka të bënë edhe me një element që shumica e tyre sot e kanë dëshirë, do të punën e ereksionit dhe punën e orgazmit. Me çdo respekt për tubimin, po janë tema që përflitin edhe folën, me për Islami të lejuan që fëmin fosh në duke qenë, sunetohesh që edhe t'jesh më i pasur, por edhe t'jesh domethënë në këtë segment domethënë më i ngopur. E mos flasim për elemente tjera, pastrimi për shembull në banjë, në tualet, e pastrimi i trupit, e larja e guslit për gjunobllukut nga gjendja e papastër, ejakulimit e kështu me radhë. Kjo është e përsia e Islamit. S'ke nevojë me harxhue ka 2-3 litra parfum domon trupin tanë nëse ti lash rregullisht dhe edhe merr abdes për namaz rregullisht, se era jote do të jetë aromë, do të jetë erë keqe e trupit. Për shembull, unë tani mos flasim për pasurinë e besimit në Zot, monoteizmit,
e mos flasim për respektin brenda shoqërisë, gjëra që krejt ata njerëz, krejt, që në rrugë për këtyre koncepteve, qoftë koncepti i monoteizmit, qoftë koncepti i pastërtisë, qoftë koncepti i adhurimit, qoftë koncepti i bamirësisë dhe familjes, kushdo që është në rrugë për këtyre ka vujt. Edhe gjithë na i kemi përreth. Ata ankohen, sot nuk kemi si përpara, se respektojmë njëri tjetrin, nuk kemi solidar, nuk e duam sa duhet njëri tjetrin. Këtë ankohen, nuk kemi pastërti fizike, nuk kemi pastërti trupore, pastërti ambientit ku jetojmë na, shtëpive, rrugëve, shkollave, xhamive. Këto janë ankesa që përndodhin sot. E ti ki ofertat i këtij Islamit, pse mos më e thon? A ka nevojë na me përmend 2004 se organizata botërore shëndetësisë e ka parapasur unitimin si vetëm në zgjidhje për të mbrojtur nga SFIDA në vendet afrikane. E tash ti ke si rrugë vetë pa 1400 viteve, që bota se ka ditë se shka është SFIDA. Ti nëse të krenohesh me këtë rast, domthonë, e puna e pastërtisë, sikur se thash, janë gjëra që sot shumë njerëz domthonë i vendosin në theks. Shumica, një pakicë e rëndësishme se shumica nuk janë duke u rëndësuar për punën e pastërtisë fizike. Me po pastërtia trupore fizike të djetet dhe vajzat është kulturë. Atë kulturë neve na ka sjellë Islami. Pse se ka thonë se pastërtia është gjysma e imanit dhe se domethënë besimtarët duhet të qenë vazhdimisht i pastër dhe më mbrojt. Për shembull, këtu janë edhe pse si shembull i sa dush në mbrojtja të rëndësisë së vlerave që ofron Islami dhe të ndihesh indiferent në këto dobime, të mos ofrosh domethënë zgjidhjet e tilla, e vendimet mjekësore, vendimet shkencore që kanë ardhur të gjitha konform dhe në përputhje me ato që e ka thonë Zoti i Madhërisht Kur'an apo ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ti s'ke nevojë domethënë ti nuk e di pse je musliman domethënë. Të Islamin e ke nga bindja apo e ke thjesht nga kultura se janë këtë musliman apo janë musliman. Kështu do të ishte dilema për ty nëse ti kësi të bimi me hesh dhe nuk i ofron mirësitë e Islamit kolegëve, shokëve tu që i kanë atë tavolinë. Kanë janë, kur e përmend që nuk dim shumë ne kemi gjunohe, disa dietarë na kanë ofruar si modele disa vepra, shpërndarje pletushkas, shpërndarje materialeve të dobishme kështu me radhë. Mirë, disa njerëz ndijnë veten thotë, unë jam për çështje madhore, domethënë kjo lufta globale që tregohet. Është një lloj vetmashtrimi, domethënë përjashtimi vetvetes nga një vepër e mirë e vogël, duke menduar se ajo është i rezervuar për vepra të mëdha. Shiko, kur njëherë në historinë e njerëzimit nuk ka ndodhur që njeriu punën e parë që e bën të madhe. Edhe profetët e Zotit, pas se të bëhen profet, kanë bërë shumë punë të vogla të mira. Edhe ato punë të vogla të mira që kanë bërë para profecisë kanë qenë një lloj mënyrë e përzgjedhjes së tyre me qenë profetët e Zotit. Edhe dietarët pas që janë bërë imam të mëdhej. Ata s'janë bërë imam të mëdhej për një herë, ata kanë filluar me gjëra të vogla. Është pa domun inteligjenca e tyre, dëshira për dije, kujdesi për hoxhallarët, edhe ai kujdesi tyre për gjëra të vogla minimale i ka stimulu familjen, e ka stimulu hoxhën që të ketë një vëmendje, të kushton një vëmendje të veçantë atij dhe ai dal ngadalë pastaj të bëhet i veçantë edhe në kontributin e tij. Është një mashtrim i madh i cili ndodh me shumë besimtarë, sidomos ata të spektrit të intelektualëve musliman që e unë smila me shpërndarjen e fletushkës. Se të kesh e ka me shpërndarjen e fletushkës. Ato që ti mund t'i afrosh me gojë, ja jep edhe fletushkën që ta ketë ai pastaj si një element domethënë të rikthehet në momentin kur mendon se ka nevojë me rikthje. E kemi dëshmuar na shumë herë në historinë moderne të thirrjes islame, flas për 2 dekadat e fundit. Se ato fletushka që janë shpërndarë domethënë në universitete, në për shkolla, në për çarçe të caktuara, domethënë kanë pas një efekt jashtëzakonisht të madh. Jo është dikush që e ka marrë se ka lexuar në fillim se s'e ka lexuar kur. Po e ka marrë me vetë se ka lexuar kur e ka marrë, e ka lënë te shtëpia në momentin që ka pas kriza për arsye të lloj-llojshme. Puna e parë që ka kujtu ka qenë e fletushkë. Edhe është kthyer se fletushkës, e ka lexuar me vëmendje në prizmën e krizës që ka pas, ka gjetë zgjidhjet e ati dhe pastaj është bërë fetar. Andaj unë mendoj se e sakta dhe e duhur është që besimtari musliman, qoftë hoxh i madh, intelektual i madh apo musliman i thjeshtë, apo i ri, që në gjitha projektet e mira të merr pjesë. Normalisht, sipas mundësive, nëse ti ke mundësi të mëdha, atë do të ishte e palogjikshme të merresh me punë të vogla. Për shembull, nëse ti ke mundësi të bësh një universitet që normalisht është e turpshme të merresh me shpërndarjen e fletushke, ose ta zësh vepër të mira gjerimin vullnetar. Se kemi në kësaj vetmashtrime që ndodhin. Edhe kjo është problematika, ashtu si është problematike në çmimin e një vepre të mirë, sa që është e vogël ajo. Kemi 2 anë të keq kuptime. Çdo musliman, çdo vepër e mirë që i jepet rasti ta bën, duhet ta bën.
Sepse mund të jetë e vepra e fundit që e bën edhe të jetë përfundimtare për jetën e tij. Mirë po, në anën tjetër, nëse dikush ka kapacitet intelektual, psiqik, organizativ, ekonomik, autoritativ, e kështu me radhë, për grupën në mëdhoja, edhe ai me thonë, jo e ngushton, po ja leton vetvetes, jep një lloj arsye vetvetes, edhe unë jam të bëj punë. Po çka të bëj punë, fletush të shpëndaj, për shembull. Po agjeroj vullnetarisht hanë tente. Ose fal namaz natë. Them, o Allah, s'është puna jote me nda fletush. As me agjeroj hanë tente, as me fal namaz natë. Ti je intelektual, ti je akademik, ti duhesh me prodhu një shkollë, duhesh me prodhu një universitet. Ti duhesh me prodhu me bo një grumbullim të intelektualëve musliman, ti duhesh me prodhu një revistë shkencore, ti duhesh me bo një emision shkencor. Kjo është puna jote. Mos u merr me fletushje se me fletushja mirën djemtë të tonë, fëmijët e tonë. Ama ti si ati askon, as s'kia si kapaciteti organizative, financiar, do respekt është të mbledhna kuadrit të intelektualit, po merret me punë tjera. Ose i pasur, për shembull, i pasur milioner është, edhe çka vëlla, çaj një fletush kimi të shmendoj. Çka? Fletush. Ti duhesh me bo një plan program të librave që do të arsimohet të edukohet populli jon që nga mosha 5 vjeçare deri në moshën 70 vjeçare. S'mundesh më mjaftu me një fletushje shpërnda. Ti ke miliardë dhe ke plan të plot të librave që do t'i me ato libra do t'i drejtohemi popullit tonë që nga fëmija 5 vjeçar deri te plaku 70 vjeçar. Atë themi po valla, ki bo një plan, ki bo një studim, i ki bo librat për moshat caktuara, për brezat caktuara, edhe na ki ofru neve 35 tituj që do me to kina me eduku popullin tonë, që nga mosha 5 vjeçare dhe në mosha 10 vjeçare. E themi pirovat koft. Je për respekt, je për ta shënu emrin tanë me shkronja të arta në këtë projekt. Pra ma ti me një fletush, një aftosh, edhe kështu ka musliman që e ka bërë një fletush edhe llojit vetë se Allah e ka dhënë hakun Islamit. Jo, mos e mashtro veten. Se nas mashtrojmë, me falë Zotit, se kemi kuptu këto mirë të gjana, mos e mashtro vetët, mendoj se kjo është punë edhe që ke boti. Ti ke mos i me bo një xhami, për shembull 500.000, 600.000 euro, ti merresh me një fletush 500 euro. Edhe valla ku bo punë, s'ke bo punë, se ajo më hallë në xhami. Aty s'ka mu fal xhumaja, s'ka mu fal bajrami, s'ka mu fal pesë namazet, aty s'ka mu si me pas me kteb, me mësu fëmijët, me mësu Kur'an. Çysh ti mendoj aty të më metu fetarisht se në gjohet lagjët tonë e zoni. E kjo është ai mashnimi që ndodh, domethënë. Po, në themi çdo musliman do gjithë punët e mira me pjesë është mirë, ama jo në llogari të atyre punëve të mëdha që ai mundet me i bë. Edhe në këtë aspekt është ajo këshilla e Imam Malikut rahimahullahu taala, që thotë Allahu jo çdo njeriu ja hap jep vullnet për të bërë gjitha veprat e mira. Për shembull, dikush i jepet domethënë ka vullnet me u marr me punë intelektuale muslimane. Dikush ka vullnet me u marr me punë humanitare. Dikush ka vullnet me u marr me Kur'an. Dikush ka vullnet me u marr domethënë me debat me tjerë. Dikush ka mundësi me pas me qenë luftës. Secili ka ato domethënë preferencat e veta, nga cili kanë ka mundësi me shërby do të Islamin dhe popullin e vet. Edhe andaj muslimani thotë Imam Kemi rahimahullah, muslimani i mirë është i cili mundohet në të gjitha veprat e mira me marr hise. Kjo është më i miri. Por nëse s'mundesh me marr hise në gjitha punët e mira, atëherë shiko cilat punë është më përshtatshme për ty, atë udhëheqe dhe mos e privo vetëm me marr pjesë në punët e tjera nëse mundesh. Se fundi fundit si tha Imam Maliku nad vërejti që kishin dhënë domethënë një pjesë e kolegëve të tij, gjithë jemi në mirë. Edhe unë që merrem me dia dhe që merresh me adhurim, jemi të buhajë. As unë nuk çortoj ty, pas ti mos më çorto mua. Mirë, por në këtë rast çarem domethënë kapacitetet. Nëse kemi na kapacitet për punë të mëdha, është e turp shpem me punë të vogla. Andaj kur ardh njëri për muslimanëve të një për dietar i madh, tha ka marrë për një punë të vogël. Tha shkote në të vogël, tha fol për punë të vogël. Thonë jam i madh. Me 11 hajde folin për punë të mëdha. Andaj ti nëse lloj vetëm akademik, profesor, doktor, njëri i madh, atë merru me punë të mëdha. Ama realisht merru, jo teoretikisht, teoretikisht na ke gjithë me fol për universitet, me fol domethënë për revistë shkencore, me fol. Po jo ti nisja e bëne, po s'ka parë. Problem që gjithashtu shpesh e paraqesin njerëzit që merren. Nuk është parë dhe mundësitë ekonomike ose hapësinat ato që domethënë t'i japin ti mundësinë me bëni punë të mirë. Jo, vullneti jetë është. Sa njerëz ndeshërrafshin akademik, ndeshërrafshin biznesit, ndeshërrafshin e punës, ja kanë nisë për zero. Kanë pas 1 milion peripeci dhe vështirësi edhe pengesa. S'kan pas as i pa kushte, hiç. As kushte domethënë personal, as
objektive. Mirë po, vullneti çelikut e tyre, dëshira e flakt, qëllimi ambicioz, domthonjë qëllimi ambicioz i tyre kanë qenë ajo që ka sjellë këtë njerëz të mëdhenj sot në botë që i kije, kanë nisë prej zeros. Hala unë nuk kam lexuar njëri i cili është bërë i madh duke filluar prej diçkave të madhe. Këtë që kanë filluar prej zeros. Edhe në njerëz të mëdhenj. Edhe në fushën e thirrjes islame, mos prit ti dikush me ta bënë universitetin, ose me ta bëj xhamin, ose me ta bëj shkollën, ose me ta bëj vetfaqen, ose me ta bëj audiomaterialin, ose me ta bëj fletushkën, ose me ta bëj librin. Mos prit. As me dikon dikush parë. Nesja. Shteti Allahut e para, edhe nesja. Edhe kemi pa pas e rrugës, nëse je i sinqert edhe i urt i mençur dhe i bën punë të konform rregullave të Zotit dhe situatave që ti jeton, veç kemi pa bereqeti ka me lëzu gjithmonë. Ama të ndërë duke që të prit dikush me t'i bën, e ti me shitmen, nuk ndodh ndryshimi, as nuk jepet, nuk kryhet obligimi jon ka shtethires islame. Shpërndajeni që ishe pjesë e emisionit. Faleminderit se vjen. Në rrugë përcjellës na këtu e përfundojmë këtë emision. Shpresoj të takohemi në sfidën në radhës. E deri atëherë, As-Selamu Alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.